Vendimi i sotshëm është skandaloz dhe i njëjti do të apelohet për në gjykatën e shkallës së dytë, për arsye se provat gjatë këtij shqyrtimi gjyqësor kanë qenë të panumërta në drejtim të sqarimit të kronologjisë dhe të implikimeve buxhetore cilat i ka pasur ky projekt kapital për vendin. Është një projekt i cili është filluar shumë kohë para se klienti im ish ministri infrastrukturës ta pranoj detyrën. Është një projekt i cili që nga fillimi është krijuar me vonesa dhe implikime buxhetore. Skandaloze të papranueshme janë edhe shumë veprime që shteti i Serbisë bën karshi shqiptarve cilët jetojnë në luginë të Preshevës. Ata të vetmen shpreh